Besimtarët musliman të qytetit të Shkodrës kanë kremtuar falin e namazit të Fitr Bajramit në sheshin kryesor të këtij qyteti. Toleranca fetare është shfaqur gjatë faljes së namazit, ku myftiu i Shkodrës Imam Muhammed Sytari ka ndërprer fjalën e tij në momentin kur karnojnë këmbanat e katedrales në shenjë respekti. Më pas ai ka uruar besimtarët musliman për Fitr Bajramin. O vëllezër, mos e shkojmë pas thirrjeve të shejtanit. Mos të shkojmë pas thirrjeve shterp të atyre të cilët nuk kanë Zot as nuk kanë fe. Ghayril maghdubi alaihim Me qendra musliman besimtar kanë falur Fitr Bajramin edhe në Elbasan, ku myftiu Agim Duka uroi Bajramin dhe përcolli mesazhe paqe, por edhe mesazhe të forta për terrorizmin, të cilat i ka quajtur një kërcënim i krijuar mbi gjakun e muslimanëve. E keqja e madhe që po vet muslimanët tashmë po e kalon kufit dhe po drejtohet drejt Ballkanit e Mesdhell. Ta di që ky shtet terrorist i krijuar mbi gjakun e muslimanëve është një kërcënim, jo vetëm për rajonin, por për mbar botën. Pasi kanë mbyllur 30 ditë agjërim, besimtarët musliman të Kuksit kanë falur namazin e Fitr Bajram. Falja e namazit të Fitr Bajramit është kryer edhe në Durrës, në xhamin e qytetit, ku besimtarët kanë bërë urimet e festës.